Nga shpallja e gjendjes së jashtëzakonshme në vendin tonë si pasojë e rrezikut nga virusi korona, Komuna e Gosivarit rriti masat preventive në aspekt të higjienës publike. Kjo, duke bërë larje dhe dezinfektim permanent të rrugëve dhe hapësirave publike. Kryetari i Komunës së Gosivarit, Arben Taravari, pas vizitës që u bëri policëve të angazhuar në detyrë gjatë orës policore, vizitoi edhe punëtorët e ndërmarrjes publike komunale, të cilët në kohën që ne qëndrojmë në shtëpi, ata vazhdojnë angazhimin edhe gjatë orëve të natës, duke vepruar në aspekt të rritjes së higjienës publike, si një nga masat kyçe preventive për parandalim të përhapjes së virusit korona. Vendosëm të vizitojmë edhe njerëzit të cilët e mbajnë higjienën në Komunën e Gosivarit, posaçërisht në këtë periudhë të krizës kanë qenë shumë aktiv, jo vetëm që i lajnë rregullisht rrugët, po edhe dezinfektojnë rregullisht rrugët në për të gjitha lagjet dhe në për të gjitha fshatrat e Komunës së Gosivarit. Marr tash informacje gati se 22 njerëz janë aktiv çdo natë kujdestarën. Dhe unë në shenjë falënderimi sonte vendosa që të vizitoj dhe të bashkëbisedoj me këto njerëz. Jemi shumë falënderuar se vërtet kanë një rol shumë të rëndësishëm në higjienën e përditshme të qytetit të Gosivarit. Nga ana tjetër, në teren ishte edhe drejtori ndërmarrjes publike komunale Isak Lazami, i cili tha se për këtë situatë pandemie kanë përgatitur një strategji të veçantë konform së cilës i zhvillojnë aktivitetet në teren. Kjo është në fakt e treta javë, do më thonë që nga java e parë, prej dhe kuru themelu shtabi i emergjencës që kryesohet nga kryetari komunës e Gosivarit, qysh atëherë ne kemi të kriju shtabin tonë të ndërmarjes, i cili aktivisht punon për çdo mbrëmje në bazë të planit dhe dinamikave të cilet i kemi para pasi shtab, për mirëmbajtjen, dezinfektimin, pastrimin e qytetit në tërsi, pa përjashtim. Taravari me këtë rast përsëriti apelin që qytetarët të vazhdojnë të respektojnë rekomandimet me qëllim që këtë situatë ta tekalojmë pa pasoja, edhe atë të mbajmë higjienën personale, të respektojmë distancën sociale dhe të mos dalim pa pasur nevojë të patjetërsueshme. Kujdes maksimal, porositja i, duhet të kemi ndaj të moshuarve dhe personave me sëmundje kronike, si kategori me rrezikuar nga virusi korona, tek të cilët edhe pasojat mund të jenë më të mëdhaja, por në rastet të zaktuara edhe fatale.